Po, qëre, sukur ata bukësirët kur dolin në rengë, morë rejë edhe tani gjyqtarët i thënë përshka i kisil të jetinë. Që këtë? Edhe ata kanë shku në luftë, normal, s'kanë shku me honë. Me nejtë. Me honë drejkë, që kanë shku me luftu, normal. Ka vrojë, ke vrojë ditën e mirë. A menoni që kanë bëzë të vërtet a këto krimet e luftës si pas e u leksit? Ja, ja. Të vërtet atë janë të shkive që kanë masakru thmi. Na që kemi masakru kur gjënë. A besoni që kanë më shpallë pa fajshëm edhe kësa ere u që këja? Që na gjithmoni mi kanë pa fajshëm, pa ata në kanë fajsuni. Kaqë.